Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do ngele një pa fjalë kur të mësoni zoni të ndodhë nëse ha një mjaltë para gjumit. Vlerat e mjaltit për shëndetin janë të provuara shkencërrisht dhe jo më kotë, a i njëhet si ari lëngshëm. Për mira vitesh, mjalti ka qënë në zgjedja kryesore kunder inflamacionit dhe përshërimin e organismit. Si pas të dhënave një nga mënyrat më efikase dhe të tishta për të shfrytëzuar të mirat e mjaltit, është konsumimi ti për para gjumit. Ekspertët e mikstis populore rekomandojnë një zëri, Ngrënjen e një luge qaj para gjumit Ekspertët gjithashtu thonë se mjalti mundën që ta tresni edhe në qaj, kamomili ose qumër shtë ngrohtë. Vlerat shëndetësore të ngrënje së mjaltit për para gjumit Rënja në pesh, Nëse konsumohet në mbrëmje, mjalti ndihmonë më shumë në djegjene i ndyrave dhe në përmjërsimin e funksioneve të mëlqis, duke pyrë qajnë me mjalt në vënd të sheqeri do të parendaloni shtimin në pesh, dhe gjithashtu do të ullni nivelin e sheqerit në gjak dhe atë të tri gliceriteve. Gjithashtu studimet konfirmojnë se, Ngrënja e një luge qaj me mjalt për para gjumit frenon urin gjatë natës. Të këstisoj, mjalti ju ndihmon ju që të hum një pesh të kësa jeni endë në gjumë. Mjalti për një gjumë të qetë. Mjalti për mirë sonë e gjumit, mungesa e të cilit mundet që të shkaktoj shumë probleme në shëndet si që janë tensioni larti gjakut, diabeti i tipit 2, artriti i dhe së mundet e zemrës. Nëse ju konsumoni një luk qaj, mjalti për para gjumit a i do të rrisë nivellet e serotoninës, hormoni i humorit të mirë, këna qëstis dhe gëzimit si dhe melatoninës, hormoni i gjumit, Mjalti ullë rezikun e diabetit. Një lukë qaj me mjalt ullë nivellet e glukozës në gjak për një kohë të shkurëtër. Mjaltin mund dhe që ta kombinoni gjithashtu me paka nëllë për të mirë mbajtur këto nivele dhe për të parandaluar diabetin. Mjalti gjithashtu parandalon allergjit. Mjalti lufton allergjit dhe forcon imunitetin. Këto aftësi i atribohen gjithashtu mjaltit të vërtet dhe jo të ati të pasterizuar. Mjafton një lukçaj me mjalt gjdo nat për të shmangur allergjit e shkaktuar nga poleni. Imuniteti Antioksidantët tek këmjalti parendalojnë gjithashtu së mundje të zemrës dhe forcojnë imunitetin. Nëse pini një lukë qaj me mjalt në mbrëmje, ju do të jeni plot me energji dhe do të mbroni rrugët e fërmë nga infekcioni. Një lukë me mjalt ju ndihmon edhe kundër kolës dhe mbron shëndetin e organizmit. Gjithashtu, ka pak gjasa që një pjesë e mire juara ta ke në zakon që do natë pare se të flenë të hanë një lukë mjaltë, por ka shanse që ta këthejnë atë në rutinë pasi ju të mësoni se qëfar në me trupin tonë. Nëse konsumoj mjaltë që do mbrëmje, lukure pasër, mjalti është një antioksidant perfekt që do të thotë se e pastron trupin, nga toksinat të ndryshme, Si pasoj, vetit e ti antibakteriale do të përmjërstojnë ndjeshëm lëkurën tuaj, dikmon në humbin e peshës. Nëse po mendoni se mjalti është armik, për peshën tuaj e keni gabim. Sheqeri që gjendet e këmjalti duhet trupit, mjalti rritë ndjeshëm imunitetin dhe përmjërson metabolizmin që është elementi i parë për rëni në shëndechme nga pesha. Ullë nivelin e ndyrnave Mjalti s'ka kolesterol për bërsi dhe vetit e ti kontribojnë në ullin e nivelit të kolesterolit. Forcojnë në zemrën Studimet gjithashtu kanë treguar zë antioksidantët të cilë gjendën tek mjalti, Parendalojnë gushtimin e arterjeve mjafton që të pini një gotu i shqoqëruar me një luk mjall që mbrëmje dhe shanset e problemeve me zemrën ulen. Përmjërson kujtesën Studimet të tjera kanë përvuar se mjall t'i kaftë të stin për të luftuar stresin dhe për përpasoj përmjërson djeshëm kujtesën. Kalqymi që gjendet e ka i për tithet shpejte dhe nga truri për të cilin ka efekt të dobishëm. Bë një gjumë të mirë, sheqeri që gjendet në mjallë të rrit nivellet e insulinës në gjak gjë që më pas shliron sterotonin. Sterotonin është ndërojt në melatonin hormon këtë që ndihmon në rritin e cilës të si gjumit. Stomak i shëndechëm, rekomandohet që një lukë mjallë të konsumohet edhe me stomak bosh. Ky zakon i thjeshtë do t'ju ndihmonte të, të, të reduktonit shumë probleme në aparatin tretës. Përveç kësaj, mjalti në një stomak bosh ka fuqinë që të zhduk mikrobet e dëmshme. Vendosja një pike mjalti para gjumit në kërthiz dhe nëse dëshironi shtoni një pikë zengjebil duke izoluar me një leukoplast për të evituar fërkimin me robat mundet të shëroj deri në 30 së mundje si që janë presioni lartë dhe i ullët i gjakut, dhimbjet në të gjitha pjeset e trupit, kaps lëku, diareja e të tjerë. Ndër disa gjëra që i përkas një dhe që duen përdorur intensivisht sot, si janë mjalti, vaj u lirit dhe disa të tjera këtu do të njëheni me vetit shëruese të mjaltit dhe kura që ju duhet, duke pjerë mjalt të shkryrë në ujë të qitha njollat do të shduken në zorë. Ngronja e regull të mjaltit ndihmon në përforcimin e kujtesës i si edhe forcon trupin fizikisht. Nëse mjalti pjeti tretur në uj të ngrot ndihmon Kundër diarres nëse me përdorimin e mjaltit e pjet në uj të ftot ndihmon kunder kapsëllëkut. Me përdorimin e mjaltit pastruho gjaku dhe lehtësohet qërkullimi ti në për trup. Mjalti është gjithashtu një ilaq i mirë për shërimin e rahjeve të shpejta të zemrës. Mjalti gjithashtu kryon një lehtëstim të organizmin dërsa sheqeri e rëndon atë. Kur ju e përdor një sheqer, rezikonis të mundjes të i përshëmbu diabeti, kurse kur hani mjalti sil një ati, dobi. bi. Mjalti cili pjeti në zetë për 7 minuta përzihet me gjakun, dërsa i ftoti për 20 minuta kur hajt mjalti lukthi punon në një mënyrë të regullt dhe nuk nevojiten medikamente për të ndihmuar për punimin, lukthi është një organ muskulor i cili gjithashtu gjendet në pjesën e stipër me të barkut. Ky organ gjendet në diafragmën dhe në pjesën e majtë të mëlqisë. Mjalti largon dhimbjet në stypë. Gjithashtu, duhet që ta fërkoni atë me një gishtë të pastër në sy. Për anemikët, mjalti është një bombë shëndetësore e cila ndikon aq mirë për dhimbjet e eshtrave. Ngrënia e mjaltit është një ilaç i padiskutueshëm. Gjithashtu duhet të dini se të sëmurët nga verdhëza, nëse hanë një pik mjalt, do të shërohen në një kohë të shkurtër. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin deri.